ishte vizita e parë zyrtare në Shqipëri në cilësinë e kreut të shtetit. Kreu i shtetit shqiptar, Bujar Nishani, priti homologun e tij kosovar në godinën e presidencës, ku u zhvillua dhe takimi mes delegacioneve të dy shteteve. Gjatë konferencës së përbashkët për shtyp, në përfundim të bisedimeve, presidenti i Republikës së Shqipërisë, Bujar Nishani, theksoi karakterin multidimensional të kësaj vizite. Siç edhe ju e keni parë në agendën e vizitës, në përbërje të dy delegacioneve, janë përfshirë edhe ministra, antarë të kabineteve qeveritare të dy qeverive të vendeve tona, çka e bën agendën e bisedime jo vetëm më konkrete, por edhe më impenjative. Për te i bashkëpunimit të shkëlqyer dhe strategjik të marrëdhënieve mes dy shteteve tona, përfshirja e ministrave specifikisht të fushës së bujqësisë dhe të infrastrukturës dhe transportit në delegacionet përkatëse, demonstron interesin e madh që dy vendet tona i kushtojnë bashkëpunimit në këto sektor, si në kontekstin dypalësh, ashtu edhe impaktin dhe lidhjet e këtyre sektorve me zhvillimet rajonale. Një vëmendje të veçantë ju kushtuam bashkëpunimit rajonal, aty ku dy shtetet tona me orientim të qartë euroatlantik po kontribuojnë në mënyrë të qëndrueshme për paqen, stabilitetin, sigurinë dhe zhvillimin e rajonit në Europën Jugëlindore. Pas përshëndetjes së presidentit Nishani të nënshkrimit të marrëveshjes së stabilizimit asocimit mes Kosovës dhe Bashkimit Evropian, kreu i shtetit kosovar e quajti rrugën drejt integrimit si një proces të pandalshëm. Dëshiroj që ju falenderoj shumë, ju personalisht, të nderuar president Nishani, për angazhimin tuaj personal për Kosovën, për mirëqenien e Kosovës, për ndërtimin e Kosovës në shumë organizata ndërkombëtare, zëri juaj, institucionet e Shqipërisë, ka qenë i rëndësishëm. Ne jemi në rrugë të mbarë dhe do të plotësoj një herë tjetër dhe Shqipëria dhe Kosova në rrugën tonë e dhe të antike. Kosova tani është njohur nga 112 shtete të ndryshme të botës. Jemi hyrë në një proces të konsolidimit dhe forcimit të shtetit Kosovës, jemi në rrugë të drejtë dhe po ndërsohemi në shumë organizata ndërkombëtare. Natyrisht, mbetet të ndërë edhe më tepër, por unë kam besim fuqishëm se rruga jonë drejt integrimit dhe qëta institucionet dhe ndërkombëtare e rrugë antike është një proces i pandalshëm. Duke përmendur arritjet e shtetit të ri kosovar në arenën ndërkombëtare, kryeministri kosovar Thaçi vlersoi fqinjësinë e mirë si çelësin e fazës së integrimit kosovar në strukturat rajonale e ato ndërkombëtare. Kosova këtë vit pasuar dhe në UEFA, FIFA, mori pjesë për të parë në historikën e saj si shtet edhe në lojrat olimpike, u nda në medaljen e hartë. Shpresoj që ta që tjeti mundësi e rejtë i afirmimi shtetit Kosovës edhe me pjesëmarrje në kualifikimet evropiane në futboll, kualifikimet në përbotërorin, gjithashtu edhe në gjitha segmentet tjera sportive. Se për këtë politika auditore në Prishtinë mund të themi, se për këtë demarkacionit, kjo çështje do të përmbyllet me sukses, është një vendim i drejtë, nuk është ndonjë problem ndërshtetëror Kosovë, malë i zi, por është çështje politike së mbrëmshme dhe debatit e mbrëmshëm që unë besoj që do të dominojë kursia, menquria dhe vizioni euroatlantik edhe me politikën e Kosovës dhe nuk do të jetë pengesë për liberalizimin e viza, për themelimin e forcave armatosura të Kosovës, se hapet mundësia që më të tej Kosova të jetë pjesë e familjes evropiane dhe që Kosova të një meritore të themelon ushtrinë e forcave armatosura të saj, një forcë multietnike, një forcë me një përfaqësim meritor gjinor dhe të hapet mundësia shpejt e partneritetit strategjik të Kosovës me NATO në tipin e pjesë NATO-s në të ardhmen e afër.
pritja në godinën e presidencës nga kreu i shtetit shqiptar Bujar Nishani ishte dhe nisja e vizitës zyrtare të delegacionit të presidentit të Republikës së Kosovës Hashim Thaçi. Kjo vizit do të zgjasë 2 ditë dhe agenda e tij përfshin takime me zyrtarët më të lartë të shtetit shqiptar.